Mirëmbrëma. Kultura jonë kombëtare është ajo që ne prodhojmë sot, po sa njihet dhe sa mbështetet financiarisht nga Ministria e Kulturës, nga Bashkia, nga gjitha ato institucione që kanë dorë të japin për artin, për kulturën kombëtare. Unë i referohem këtij shqetësimi, këtij qëndrimi që Dorian Çene ka mbajtur në një nga intervistat e tij ku ai ka ngritur shqetësimin për gjendjen ku është sot muzika bashkohore shqiptare. Kur themi muzika bashkohore, kemi parasysh një moment të muzikës klasike e cila kultivohet nga një brez që edhe është këputur, po edhe nuk është këputur nga ajo çfarë ka qenë muzika serioze në Shqipëri para viteve 90. Gjatë ditëve të tetorit është organizuar Akademia e Re Ballkanike Bashkohore. Ju falenderoj që jeni sot në studio, ju përgëzoj për atë muzikë, dy vepra premierë që ju si krijue, si kompozitor sollët gjatë ditëve të këtij aktiviteti. Konkretisht Doriani me Ad Libitum, një ekzekutim për violoncel nga artisti Giorgio Lucchini. Po, Giorgio Lucchini. Ishte ansambli Altre Voci që erdhi nga Italia. Kurse Aulonaci, më ndihmo ta themi në Shqip. Grasping Floating Memories, po, në Shqip, një vepër për klarinet, violoncel dhe piano, që do të thot, ta përkthejmë kështu, pse përket kuptimit, mos më jep drejt për drejt përkthimin, po esencën. Të mbërthesh kujtime të lundrueshme. Dhe ty të pëlqen të endesh midis këtyre ndjesive që kanë të bëjnë me memorien, kanë të bëjnë me mallin? Kanë të bëjnë me memorien, mallin dhe identitetin, sepse fshihen të gjitha së bashku në ato lundrimet si një det kur në sipërfaqe duket i qetë, por në brendësi ka ato dallgët të cilat fillojnë dhe ngrihen, edhe mes tyre fshihen kujtime, identitet dhe normalisht edhe aspektet e muzikës, siç janë ritmi, ngjyrat dhe dinamika. Mikaela Minga, faleminderit që je sot këtu. I ke ndjekur ditët e këtij aktiviteti, ke ndjekur prurjet që aty kanë pasur jo vetëm autorët, kompozitorët shqiptar, brezi i ri, nëse mund të vazhdojmë t'ju quajmë brezi i ri, Çenen edhe Naçin, po edhe kompozitorët të cilët janë në këtë kufirin që lidhin edhe traditën edhe muzikën e sotme bashkohore, si Thoma Gaci për shembull. Ishte një moment shumë i mirë për të njohur krijuesit afër nesh në rajon. Nga... Po, nga Maqedonia e Veriut, kishin nga Serbia, kishin nga dhe nga Kosova. Po, para se të kalojmë në këtë që mund të quajmë pjesa burokratike organizimit të aktiviteteve të këtij lloji, çfarë lloj përgatitje duhet të ketë një shikues i cili vjen dhe ndjek muzikën bashkohore, jo vetëm shqiptare, po edhe të atij lloji që na u prezantua gjatë Akademisë së Re Ballkanike? E kuptoj, po. Po flasim, një predispozit shpirtërore, po edhe një formim kulturor, si thua. Publiku i kësaj muzike në ratë të parë duhet jetë, si me thënë, mendje hapur. Do me thënë, publiku nuk duhet të shkojë në koncerte me paragjykimin, me paramendimin për të dëgjuar një vepër me cilin është mësuar. Shpeshherë, publiku preferon vepra, muzikantët përdorin rëndom termin me të cilat ju është mësuar veshi, thonë. Do me thënë, preferojnë të kenë një riprodhim të së njohurës. Në koncertet e muzikës bashkohore, për atë publik që nuk është i specializuar, po flasim, gjithmonë, duhet me qenë mendje hapur për ta lënë veprën të tregojë veten e saj, duke mos pasur para mendimin asaj çfarë do të dëgjosh. Nëse do të dëgjosh një melodi interesante, apo nëse do të dëgjosh tingu që ti ke, që ti preferon, kështu me radhë. Megjithatë, unë besoj që koncertet e muzikës bashkohore nuk janë vetëm për një publik të kultivuar. Përkundra, si madje, ndonjëherë publiku i pakultivuar në muzikën artistike mund të jetë më mendjehapur me muzikën bashkohore për arsye se nuk ka krijuar modele eksakte në kokë dhe të di çfarë të presi. Tani, këtë po ma thua teorikisht, apo po ma thua nga përvoja që keni pasur me festivalet e muzikës bashkohore? Këtu do të bëj një ndërhyrje unë, me që Doriani, madje falenderoj, sepse doli eksaktësisht në temë, sepse këto vite ne kemi testuar dhe provuar në gjitha mënyra për të afruar një lloj publiku qoftë, publik i cili është i angazhuar dhe njohës i muzikës klasike, por dhe publik të cilët nuk e njohin muzikën klasike në tërsi, pavarësisht ndarjes në muzikë bashkohore ose tradicionale klasike e të tjerë. Kemi tentuar dhe rezultati ka qenë
më se pozitiv në krahasim për shembull dhe me vende të tjera ku mund të marrim shembullin në Itali, nëse është një festival i muzikës klasike së Puccini, së kompozitore ose të titulluar festivali i muzikës Verdi, Puccini festival e të tjerë, është një publik i cili është përgatitur që të dëgjoj atë lloj muzike dhe nëse vendos një vepër kontemporane në atë kontekst, ata ndihen të dizorientuar dhe ndoshta nuk u pëlqen dhe pse janë të mirë informuar për muzikën bashkëkohore ose klasike. Gjë që ndodh e kundërta, por marr shembullin konkret në qytetin e Vlorës pas shumë aktivitete që kemi organizuar. Ke luajtur muzikë dhe pas spektatorë? Po. Pikërisht në Vlorë. Por që a kemi ekstremin tjetër. Ishte shumë pozitiv reagimi i publikut, sa që ndonjëherë nuk u pëlqejnë veprat si nga autorët klasik e të tjerë që mund të përmendim Mozart e Bach, që janë dy kompozitorë të cilët publiku duhet i njohë patjetër, por vepra moderne e cila vjen në një kontekst aktual, ndoshta me efekte të çuditshme të cilat janë lidhur me traditën, nga titulli, nga historia, nga çfarë e përfaqëson veprën, reagojmë pozitivisht pavarësisht sepse është muzikë moderne, kontemporane. Dy nga netët që ndoqa unë, ishim bashkë me Mikaelën, vurare një lloj publiku i përzier mu duk mua, sidomos në salën e koncerteve Tonina Rapi në liceun artistik, ishte më i shumë të në numër edhe më i përzier, nuk ishim vetëm njerës që janë drejt për drejt të profesionit, angazhuar me muzikën dhe jo vetëm student, po ndoshta edhe miqet e të afërm të kompozitorëve të krijuesve. Sipas perspektivës tënde, Mikaela, unë vërej një përpjekje të vazhdueshme Aulonit, Dorianit për ta lidhur këtë muzikë me publikun. Dhe në momentin që krijojnë këto ura komunikimi, unë mendoj që vjen gradualisht edhe familiarizimi, kurioziteti, dëshira për të dëgjuar diçka ndryshe, për ta kuptuar se si funksionon. Të mos harojmë që jetojmë në një kohë ku burimet për të dëgjuar materiale të ndryshme muzikore janë të shumë llojshme dhe nuk është të thënë që ti jesh njohës i mirë i muzikës specialist, do me thënë, i fushës, për të krijuar një eksperiencë digjimi që shkon nga, nuk e di, nga muzika klasike, tek muzika pop, tek muzika folk, do me thënë, kështu që sa më i kultivuar tjetë ky vesh, aq edhe më i prirur është ai që digjon këtë lloj muzike. Por, në fund të gjithë arsyetimit, në qoftë se do të ekzistojnë në mënyrë të vazhdueshme iniciativa si kjo që ishte kësaj here, besoj se edhe ura midis publikut edhe kompozitorve bashkëkohor shqiptar do të bëhet edhe më fort. Me sa dëgjova, pak aty nisur nga kurioziteti që njerëzit kishin kur dëgjuan Ad Libitumin, thej që ka një referencë, ka një frymëzim nga një pjesë popullore shqiptare. Po, nga muzika popullore shqiptare, normal. Ad Libitum, në fakt, është një pjesë që më është porositur nga një violinçelist në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe për herë të parë në Shqipëri u luajt premier, po për herë të parë është interpretuar në Shtetet e Bashkuara, në Minnesota, në muajin prill, në Mosgaboj. Këtë vit? Këtë vit, po. Dhe porosia ishte e tillë, preferenca e instrumentit ishte... Më thonë, çfarë kriterë, vendosin kriterë kur komisionojnë një vepër? Zakonisht standardi porosive të veprave është e tillë që të thonë të paraqesin instrumentacionin, instrumentin ose orkestrën ose përbërjen e ansamblit dhe minutazhin. Kuptohet që minutazhi, ndërkohë që instrumentacioni është eksakt, nuk mund të ndryshohet, minutazhi normalisht ka një fleksibilitet, si më thën. Duhet marr parasysh fakti që muzikantët, instrumentistët kanë nevojë për një kohë caktuar për ta interpretuar veprën aq më tepër kur bëhet fjalë për vepra premier. Prezantimi i parë i veprës për para publikut, sepse kur vepra luhet për herë të dytë, për herë të tretë, instrumentistët kanë një referencë nga interpretimi i parë gjithsesi. Në këtë rast, afati që diku tek 2 muaj, 2-3 muaj, për arsye se ishte një aktivitet i parashikuar të mbahej që në 2020-ën, për shkak të pandemisë në 2020-ën nuk u mbajt, pastaj në 2021-shi prapë pati kufizime dhe u mbajt në 2022-shin si përfundim. Specifika e kësaj porosie ishte e tillë që instrumentisti e kërkonte të bazuar mbi muzikën tradicionale shqiptare. Jugu Shqipërisë, Shqipëria e mesme dhe veriu i Shqipërisë. Me materiale burimore nga Shqipëria e Jugut un kam punuar vepra të tjera. Ndoshta edhe për shkak të origjinës më vjen nga Gjirokastra, po vjen më natyrshëm.
Me makamet nuk isha marrë në një herë, me thënë të drejtën. Edhe e mora si një loj, si me thënë një loj sfide me veten, aq më tepër që qete për instrument solo, dhe thash, po e provoj të shojmë çfarë del një herë. Në ratë të parë e përgëzoj, ashtu si që përgëzoj e pas koncertit, sepse nuk e kisha dëgjuar këtë vepër. Jo më vonë se dje u luajtën dy vepra të tjera tonat në dy koncerte mbajtur në Tiranë dhe në Vlorë, po janë në një kontekst tjetër. Dhe kjo vepër më tërhoqi vëmendjen për sa e njoh dhe shkrimin e kompozitorit, por për atë aspektin midis minimalizmi të fshehur të muzikës folklorike shqiptare, që është një identitet i fort i origjinës të kompozitorit, në të cilën vendet si Amerika, ndoshta pikërisht për atë aspekt, dhe kërkojnë lidhjen e fort me Shqiprinë për ta përkufizuar në një kuadrat muzikor më rrënjësor, por duke mos anashkaluar faktin e zhvillimit të teknikave kompozicionale moderne dhe që bën originale në lidhjen që ka me identitetin historik. Unë dua një gjuhë pak më të shkrifëruar për spektatorin dhe thënë me fjalë të tjera. Unë kam lexuar në një intervistë që ti ke dhënë që në momentin që hynë në lojë mendimi, aty kompozimi ka marrë fund. Kështu që në këtë drejtim, kur dëgjon pjesën e Dorianit... Të tërheq me njerë, në kuptimin të mbërthen, ashtu si është dhe gjysma e parë e titullit të veprës time, për atë arsye, sepse në thelb ka diçka shumë arkaike. Dhe kjo e bën zhvillimin e materialit më të bukur, sepse ka gjithmonë diçka që të thërret. Thirjet e violoncelit të ndërprera nga pauzat janë si ato malet e gjirokastës, kuptimin e ngjitja sipër dhe po ka diçka instinktive që ne nuk mund ta shpjegojmë dot me fjalë, të cilën muzika e bën më së miri. Dhe dhivet e egra në përto. Po, po. E pandërgjegjshme. Mikaela, ti si që i ke vënë në një sfidë të fortë, sepse kompozitorët e kanë gjithmonë pak bezdi të flasin për veprat e tyre me fjalë. Jo, po, shumë interesante, unë vërtet dua të di që si ja bëjnë. Si ja bëjnë këta që krijojnë një vepër të re? Mundësia për ta sjellë në skenë për ta interpretuar nuk është se është një rutinë, nuk është se është një pjesë e natyrshme e punës. Si ja bëjnë, domethënë që ta dinë, ore, po çka kam krijuar, çka kam bërë, ku po shkoj? Fakt Dorianit nuk i kam dëgjuar shumë vepra, por ka qenë kjo prirja për të lëvizur drejt atyre motiveve që qëndrojnë mbi një element të vetëm, një notë ose 2-3 nota, dhe për të ndërtuar mbi bazën e kësaj bërthame, po themi rath ose orbita të caktuara, tingullore, nuk e di nëse uroj të mos jem shumë e ngarkuar nga ana gjuhësore. Dhe këto janë të realizuara nëpërmjet motiveve, elementeve melodik ose tematik më mirë. Por edhe duke shfrytzuar, po themi, aftësitë tingullore të instrumentit, në rastin e fjalë të violoncelit, timbrikën, efektet që mund të realizohen me këtë lloj instrumenti, dhe nga kjo pikpamje kompozitorit i duhet të jetë edhe njohës i mirë i instrumentit, domethënë për ta për t'i evidentuar këto. Dorian, ke kompozuar tjetër herë për violoncel? Ose ku violoncelli është pjesë e ansamblit. Ku violoncelli ka qenë pjesë e ansamblit patjetër. Për violoncel solo është herë e parë. Është vonë madje, por është herë e parë. Domethënë ne diskutuam pastaj edhe pas koncertit që mu krijua ideja sikur gjithë shtjella kompozicionale e Dorianit ishte rreth kësaj bërthame. Domethënë fillimisht ishte një element, pastaj pasurohet, krijon një bërthamë, pastaj hapet në orbita të caktuara. Por nuk duhet të harrojmë edhe një element tjetër. Aftësia e instrumentistit, do më thënë instrumentistit altramuzika, altrevoci, ishin... Më falë, ti përmënd Gabriele Mercandelli në klarinet, Gjorgjo Lukini që e thamë në violoncel, Marte Qereta
në piano dhe Stefano Racani në violin. Po. Konkretisht, e tregoj më smiri përvojën e vetë të gjatë në drejtim të interpretimit veprave të bashkohore dhe mënyrës se si i, po themi ky komunikim midis asaj çka ka shkruar kompozitori dhe asaj se si e koncepton instrumentisti ishte përvijuar. Do me thënë, kjo ka shumë rëndësi sidomos për muzikën bashkohore, megjithse besoj se edhe më përpara, do me thënë, në kohën realisht kur kompozonin krijuesit, qoftë edhe Beethoveni, kërkesat ndaj instrumentistëve ishin po ashtu të larta. Ekziston një komunikim i përveçëm, të paktën edhe nga përvoja me kompozitorë të tjerë jo shqiptar, midis kompozitorit dhe instrumentistit. Dhe në momentin që ky instrumentist e kap këtë lloj vepre, edhe interpretimi del shumë i përveçëm. Mund t'i luanin këto pjesë instrumentist shqiptar? Kjo është tem që ka veprën time besoj me ai sa kërkon të ajo e luajnë, kësë ne kemi violinçelit shumë të mirë në Shqipëri. Jo, duke pasur parasysh që edhe veprat e kompozitorve tjerë kanë brënda eksperimentale, ishin të komplikuar, elementin eksperimentues. Ishte një vepër elektroakustike, por që në këtë rast erdhi Johannes Kretz, ajo që për rastin që kemi violin solo. Ekziston në dy variante dhe ne morëm rastin e violin solo. Four Sound Islands. Vepra e Krecit. Johannesit. Ansambli Alt Tre Voci është një ansambli që ne, me cilin ne bashkëpunojmë me Aulonin për herë të dytë. Bashkëpunimin e parë kemi patur vitin e kaluar. Dhe në një farë mënyre ne e dinim cilësinë që po ftonim. Pas eksperiencës së vitit të kaluar sigurisht. Edhe shumë të rinj. Shumë të rinj. Është një ansambël i fokusuar me një eksperiencë në muzikën bashkëkohore dhe për fat të keq kjo është ajo çfarë na mungon në Shqipëri. Ne nuk kemi ansamble të tillë. Mund të ketë instrumentist specifik, që i njohin muzikën bashkohore, mund të interpretojnë, njohin teknikat. Por që luajnë gjithçka. Luajnë gjithçka normalisht, mirë po një ansambël të specifikuar në muzikën bashkohore, ne sot nuk e kemi. Ka pasur më përpara, kanë ekzistuar disa ansamble, të cilët kanë vazhduar aktivitetin për një farë kohe. Kompozitori kur shkruan një vepër, dhe kjo është edhe çështje historike, gjithmonë ka nevojë të di për kë po e shkruan veprën. Thuaj se për gjatë gjithë historisë të muzikës botërore ka plot raste që kompozitorët e shkruan dedikime. Eksakt, e shkruan vetëm për një instrumentist të caktuar. Dhe sikur se thash edhe përpara, shumë i rëndësishëm premiera e veprës. Prandaj këto ansambli në Shqipëri do ktheheshin në një promotor të vërtet të zhvillimit të muzikës shqiptare. Vetë ky lloj komunikimi mes kompozitorit dhe muzikantit bëri të mundur edhe krijimin e një stili të veçantë muzikale autorike, alea, në vitet 60, që bazohej pikërisht me prirjen që kompozitorët kishin për t'i lënë instrumentistit të hapura mundësitë të interpretimit. Dhe nga kjo merr shkase edhe vepra e famshme e Umberto Ecos, Opera Aperta. Do me thënë, është gjitha në një, po themi, vazhd eksperimentimesh edhe punësh krijuese ku përfshihen kompozitor, studiues, instrumentist edhe këngëtar të njohur, të cilët pastaj mbrin pikërisht edhe tek ky element, pra tek alea, dhe që pastaj kjo përvijohet në forma të ndryshme, pra tek ideja për t'i lënë edhe instrumentistit hapësirën e vet për të abstraguar me veprën, për ta konceptuar, për t'i dhënë atë individual identitetin e vet. Grasping Floating Memories. Do them dy përshtypje të vogla fare, si krejt profane në këtë fush, që është ti vërtet thua që po na çon tek memoria, po duke dëgjuar këtë pjesë, Aulon, unë ndjehem mbërthyer aty, në moment, në çast. Pra duke sikur ka një
titulli dhe ajo që ti përjeton duke dëgjuar muzikën janë të kundërta, nuk janë. Dhe tjetra gjë, duket sikur çdo instrument është i individualizuar. Absolutisht po. Dhe kjo vepër ishte premierë, shpëtur premierë në Amsterdam në datën 5 mars. Në festivalin e muzikës bashkëore. Kjo është vepër e këtij viti, domethënë. E këtij viti, por që në Shqipëri ishte premier në mbrëmjen koncertale që kishim ansamblin Altre Voci, por është luajtur premier në Amsterdam. Identiteti dhe kjo ndërthurja e instrumentave, të cilët pothuajse janë duke kënduar me instrument si solist, në një shkrim shumë kontrapuntist, e mban publikun të mbërthyer. Dhe... Ta vë përballë gjykimit kolegut tënd? Absolutisht. Dorian, qa lexon? Jo, vepra Alonit është shumë interesante dhe mua madje thash Aloni mas koncertit më bëri përshtypje dhe fakti se si e kishin realizuar instrumentistët, sepse atje Aloni përdor ato që ne i themi ritme të thyera. Ndërsa ritme që janë karakteristike për muzikën tonë tradicionale, të cilat të huajt nuk është se i kanë kaq kollaj, se janë mësuar me tjetër standard. Dhe unë vura re një realizim thuajse perfekt të veprës. Nuk e di sa i kënaqur ka mbetur Albani nga instrumentistët. Për sa i përket asaj aspektit të individualizimit të instrumentistit, Auloni në Universitetin e Arteve jep, jo e the tamam, sepse Auloni në Universitetin e Arteve jep dhe lëndën e kontrapuntit. Që është një lëndë e cila presupozon pikërisht individualizimin e çdo linje të çdo zëri, të çdo instrumenti në këtë rast. Dhe si zhduket e ka edhe në krimtari e ka të vështirë të iki nga një qëlloj sëmundje profesionale. Nga jo që mëson. Sëmundje profesionale mbi gjitha për periudën e gjatë të studimit në Itali, ku lënda e kontra... Lutë dy, Mikaela dhe Auloni vinë të themi nga... Bota italiane. Akademizmi italiani. Ku kontrapunti, më të themi që është një nga lëndët kryesore, e cila zgjaste shumë vite në Itali dhe ndryshe nga vendet e tjera të Europës, arrin deri në kontrapuntin me 6 zëra, fiorito, dhe kontrapuntin me 8 zëra. Kështu që periudha e gjatë e studimit të kontrapuntit influencon edhe botën e krijuesit dhe ato puntualizimet pik pas pike të çdo linje të çdo instrumenti. Mikaela, një përshtypje jotja duke dëgjuar pjesën e Aulonit, tani unë kam ftuar edhe për një arsye tjetër. Ti vërtet mbulon departamentin e folklorit në Institutin e Studimeve, Institutin e Antropologjisë Kulturore. Po, Institutin e Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Artit, por formimi yt është ka të bëj pikërisht me këtë që ne po diskutojmë tani dhe si le të themi që është një dashuri konstante për muzikën. Dhe si autore e një monografie për Luciano Berion, që është një nga emrat, themi, kyç të muzikës avantgard të gjysmës së dytë të shekullit 20. Veprën e Aulonit, të paktën materialet ndryshme, kam pasur mundësinë që ta dëgjoj edhe më përpara, dhe ndërsa diskutonin pas koncertit në lidhje me floating, grasping floating memories. Me erdi vetvetiu t'i thoja që ishte jo vetëm memories, do më thënë kujtime, se sa kujtime tingullore. Do më thënë, Auloni ka një aftësi të paktën si e digjoj unë për t'i përkthyer në tinguj shumë aspektet që me cilat ai haset në përditshmërinë e vet, deti, duke qenë se ka pikë të dobët si vlonjat që është, pjesa e raportit të tij me ujin, me ato instrumente që janë karakteristike të asaj atij areali, domethënë, me polifoninë sigurisht shumë zëshin, me ritmin, çka dilte edhe tek kjo vepër, dhe sigurisht kontrapunkti, pra ajo për ta thjeshtësuar një çik është krijimi i linjave paralele, horizontale, muzikore, tematike, të cilat pastaj ndeshen në mënyra të caktuara. Dhe që sërish instrumentistët që e interpretuan e kishin kapur më së miri, siç e tha edhe Dori. Nuk duhet të harrojmë edhe Harlen Nicolin, që ishte dirigenti, që unë e dëgjoja për herë të parë dhe më duk mjaft premtues si talent. Cili është student? Është student, nuk e dija, domethënë është në Universitetin e Arteve, është në Universitetin e Arteve. Po. Një tjetër element që do doja ta përmendja, se këta të dy janë pak modest, është fakti që
porositja e veprave, interpretimi veprave në skena prestigjoze, europiane, amerikane, është një sukses shumë i rëndësishëm, sepse duke qenë se në Shqipëri mungojnë plotësisht rjetet... Po, pjesa e dytë e bisedës do ketë bëj pikërisht me këtë gjë. Aulon, kjo vepër që ne dëgjuam është e porositur, është e komisionuar? Po, kjo ishte për një... Për festivalin në Amsterdam, ishte një festival në Amsterdam që mbajt në një sinagogë në qendër të Amsterdamit, ku ishin tre muzikantë, të cilët e performuan dhe ishin komisionuar disa vepra nga kompozitorë të ndryshëm që erdhën dhe prej. Po, dhe cila është struktura? Do më thonë, dua të di që kush komisionon në këtë rast? Varet gjithmonë nga... Është akademi muzikore? Kjo ishte një akademi muzikore, në rastin konkret ishte akademi muzikore, ashtu siç dhe akademia jonë. Por ishte një akademi ku muzikantët, profesionistë, kompozitorë përzgjidheshin në përmjet një konkursi dhe më pas unë shkova për të dëgjuar veprën të ekzekutuar në Amsterdam. Dakor, Mikaela, një pyetje të vogël që ndërsa flisje më erdhi. Po të kishe afër, duke ndjekur koncertin e 19 tetorit, kishe afër një fëmijë, themi një 10 vjeçar, një 13 vjeçar. Për te ati shpjegimi që dhe për vepër e Aulonit, si do t'ja thoshe? Nëse ai do bënde pyetjen, që është kjo që po dëgjoj? Duke marë parasysh edhe komunikimi që kam e mbesën time dhe lidhjet që ajo kryon, mendoj që fillimisht do t'i përpiqesha t'i shpjegonja kush është ngjitur në skenë, do me thënë, t'i shpjegonja pak instrumentin, se si luhet, do me thënë, ideja e lojës në fillim, dhe pastaj gradualisht të përpiqesha të kap një disa elementet të tingulli, do me thënë, për t'ja paralelizuar me ndonjë një figur, ose me ndonjë një imazh, do me thënë, për shembull në rastin e Floating Memories, do t'a lithja me ritmin, me detin, në më thënë. Kurse tek, okej, tek Doriani do ishte pak me lidhur me violoncelin si fillim. Nuk e, është sfide bukur do ta mendoj, në më thënë. Më të pjesim dhe Doriani, kur shkruan vepra dhe i interpreton në shpi, për si... Me violoncel jo një, si interpretoj. Si dëgjon vajza e vetë. Shiko, marrë së punon në kjo. Ka sot modele ansamble të muzikës bashkore në botë që bëjnë programe enkas për fëmijët. Të tille bën Klang Forum i Vjenës, që është ansambli më i rëndësishëm sot i muzikës bashkore në botë. Këtë bën Muzik Fabrik i Kölnit, edhe Interkontemporani i Parisit e bën këtë gjë. Dhe me thënë, organizojnë programe enkas për fëmijë me muzikë bashkohore. Kuptuat janë të përshtatura, për grupë moshën, por i paraqesin në një mënyrë që të jetë sa më tërheqëse për fëmijët, por ama ka zhvillime në këtë drejtim. Më thënë tendenca që fëmijët që në moshë të vogël të mësohen me muzikën bashkëkohore, se të mos krijojnë idenë që ekziston vetëm një model, vetëm një mënyrë, po të jenë sa më mendje e hapur, tashmë po eksperimentohen në botë prej disa vitesh. Prej mjaft kohësh madje, sepse po të marrim për shembull Leonard Bernstein me grupet, do të themi akoma dhe më brapa në kohë. Duke gërmuar për të dëgjuar pjesë tuaja, dëgjova një pjesë të Altruegos. Po. Ta Ulonit, dhe aty pash një bashkëpunim që keni pasur me Mikaelën, bazuar në një letër të Pirandelus, që ai ja driton të motrës vetë, në vitin 1963, ishte shumë e mrekullueshme. Unë do lexoj vetëm një pasazh dhe ndoshta për ta futur një çik edhe publiku në... Ku e ndeni ju për atë kërkimin tuaj, dhe më thënë. Ne jemi si merimangat e shkreta që për t'jetuar ka nevoj të thurin në ndonjë qoshe rjetën e tyre të hol. Jemi si kërmit e gjorë që për t'jetuar duhet të mbajnë gjithmon me vete guaskën e tyre të dobët. Ose si ato molusjet e shkret që duan të kenë një bobël në fund të detit. Jemi merimanga, kërmi, molusje, Të një race më fisnike, s'ke që bën. Nuk do donim një rjetë, një guask, një fole, s'ke që bën. Po një botë vogla ma, për t'jetuar në të, e për t'jetuar prej saj. Një ideal, një ndjenjë, një zakon, një pun. Ja bota e vogël.
kjo është guaska e këtij ligaveci ose e këtij njeriu, siç e quajnë. Vetëm një fragment, edhe për kthim Shqipërim, shumë Shqipërim, i miri. Shumë i Mikaelës. Shqipërim i Mikaelës. Ky ka qenë piktakimi i parë, të dy sapo ishim kthyer. Në ç'vit ka qenë kjo? 2014 në festivalin e muzikës së re shqiptare. Ah, dakor. 2014. Dhe kjo vepër është edhe lidhje me ansamblin Altre Voci, sepse vjet ata interpretuan këtë vepër te salla liceut, të cilën do e interpretojnë në datën 30 nëntor në Trieste në festivalin e muzikës bashkore atje ku do të jenë prezent. Është një vepër. Pra, festivalet e muzikës bashkohore kanë qenë një mundësi që krijuesi kompozitorë të paraqesin veprat e tyre, të ballafaqohen me kolegë nga rajoni dhe më gjerë puna është çfarë statusi kanë këto festivale. Fillon një vit, lëre, ndërprite dhe nuk e kanë fjalën vetëm për festivalet që bëni ju si shoqata e kompozitorëve shqiptar. Dorian. Të gjitha të gjitha kanë të njëjtën problematikë pak a shumë. Domethënë, në këto 30 vite se unë di ka pasur, për shembull, ka qenë një vjeshta muzikore. Vjeshta e Tiranës. Vjeshta e Tiranës. Në vitet 90, ajo që e ka mbajtur peshën kryesore për krijimtarinë e re shqiptare, ren e re edhe në sensin prurse, prurjet e reja, ka qenë Shoqata e Muzikës së Re Shqiptare, fillimisht e krijuar nga Fehim Ibrahimi dhe më pas është marrë drejtimi nga Aleksandër Peçi dhe Fatmir Hysi, të cilët kanë organizuar për rreth 15 vjet, nëse nuk gaboj, Festivalin e Muzikës së Re Shqiptare. Kanë ardhur edhe kompozitorë të njohur të muzikës europiane, kam parashtysh Janis Senakis, që nëse nuk gaboj ka ardhur diku nga mesi viteve 90. Këto kanë qenë një investim nga ambasadat, edhe sillnin instrumentist, sillnin dhe emra. Në momentin kur po themi sponsorizimet kanë ardhur duke u mpakur, e njëjta gjë ka ndodhur edhe me festivalin. Megjithatë, Dori ka marrë, si thua, drejtimin e kësaj shoqate pas si thua, kanë kaluar stafetën drejtuesit e mëparshëm dhe me sa kemi biseduar në mënyrë të vazhdueshme se ne jemi dhe kolegë, gjithmonë ka qenë tek ai e zgjuar dëshira, tentativa për të sjell aktivitete të cilat, ç'është e vërteta, të bëheshin, po të ishin dhe dinjitoze. Do me thënë, Dori është një qik i prerë në këtë aspekt, që ose të bëhet ashtu si duhet aktiviteti, ose më mirë të mos bëhet fare. Çka, unë në fillim e kam parë me një lloj kështu trishtimi, por më rezulton i drejtë, sepse ky aktivitet e tregoj më së miri. Do me thënë, fakti që përveç koncerteve, u bën masterklaset, u bën komunikime midis studentëve, krijuesve të rinjë, dhe kjo është mënyra më thelbësore se dhe ajo çka ne kemi nevojë, domethënë krijuesit e rinj shqiptar kanë nevojë, domethënë të krijohen ura komunikimi. Pra ideja e një akademie në kuptimin e mirë fillt të kërkimit, të punës, të kësaj. Ndoshta kur e morë stafetën, mendove që edhe statuti i shoqatës do duhej riparë, do duheshin rishikuar disa gjëra. Fokusi kryesor është mbështetjet krijimtarie e kompozitorëve shqiptar. Po pse se ka bërë shoqata? E ka bërë dhe përpara, patjetër, mirë, por për një periudhë kohë aktiviteti filloi dhe u zvetnua. Për arsye ram filloi të binte mbështetja, ka qenë një periudhë, mos më kujtohet nga. Po ndoshta edhe energjitë e njerëzve. Po deri diku edhe energjitë e njerëzve për arsye se njerëzit pikërisht është kjo që njerëzit lodhen, kërkojnë përpiqjen e shohin që nuk bëhet më vështirë, ngelen vetëm në momentet e fundit. Dhe kanë qenë vërtet dy aktivitete shumë të mira që zhvillueshin që mbas 90-s, qoftë vjeshta e Tiranës e profesor Sokol Shupos, qoftë ditë e muzikës së re, nisur nga Fehim Ibrahimi dhe pastaj profesor Peçin edhe me profesor Fatmir Hysin. Vjeshta e Tiranës në një moment meti nuk u zhvillua më. Edhe ky festival, si më thën, që të mund të mbetej, duhet në një farë mënyrë ta ndryshonte fokusin dhe për këtë arsye ne në një moment menduam, thamë, kishim krijuar pas shumë bashkëpunimesh me Europën Perëndimore, befas kuptuam që nga rajoni joni Ballkanit dhe nuk dinim asgjë. Do të thënë ne dinim kompozitorë dhe muzikantë nga Italia, nga Gjermania, nga Franca, mirë, por në këtë
Mund ta quajmë një pikë kthese këtë që po thua. Domethënë këtë që shoqata donte të bënte, ta drejtonte vëmendjen muzikën. Ta drejtonte vëmendjen nga muzika, edhe nga muzika e rajonit, ku tuhet pa na shkaluar, sepse duam, s'duam, do të jemi me sy nga Europa. Mirë po, në këndvështrimin ton, duhet domosdoshmërisht të paktën të tentonim të krijonim një rjet bashkëpunimi në rajonin e Ballkanit. Edhe me festivalet të tjera, qoftë me kompozitor individualisht, qoftë me festivalet të tjera. Në këtë kuptim, ne bashkëpunuam dhe vazhdojmë bashkëpunuam, pa tjetër, me festivalin e ditët e muzikës Maqedonase, që zhvillohet në Shkup nga Unioni Kompozitorëve Maqedonas. Branka Popović. Branka Popović është serbi. Është nga Serbia. Serbia Jana dhe Jana Andrevska. Andrevska është nga Maqedonia. Dëgjuam pjesën e saj për piano në. Dhe pjesë shumë interesante do të thotë. Po tentojmë tashmë nëpërmjet festivalit Balkan Contemporary Music Festival të prezantojmë edhe autorët e rajonit tonë, që publiku shqiptar, po dhe muzikantët shqiptar, të njohin kush janë kompozitorët e rajonit, të njohin instrumentistët e rajonit, përsa kone zakonisht kur bëhet, po themi nata e muzikës serbe, ftojmë instrumentistë që vinë nga Serbia për të luajtur autorët e tyre. Kemi mbritur në edicion e tretë, pra janë bërë që nga viti 2016, janë bërë tre edicione, i pari në 2016, i dytë në 2018, i tretë duhet të mbahej në 2020, por për shkak të pandemisë u shtyrë. Mendon që i ka themelet e forta dhe do të vazhdoj, çfarë do ta kondiciononte, çfarë do ta vinte në diskutim vazhdimin e kësaj platforme, themi? Rreziku i përhershëm që mbetet për këtë lloj aktivitete, si për të gjitha të tjerat, është sa arrin të sigurojnë mbështetje. Dhe në Shqipëri, kushdo që organizon aktivitetet të tila, është i mbështetur kryesisht tek Ministria e Kulturës, dhe pastaj tek bashkia, ka një indiferencë të madhe nga biznesi. Kjo në këndvështrimin tim ndoshta edhe për arsye se mungojnë politikat e qarta fiskale për të ndihmuar biznesin të mbështesi. Po, kjo është një nga pikat. Dhe festivali jonë, për fatë të mirë, deri tani ka gëzuar mbështetjen e Ministrisë së Kulturës. Jo tamam në ato pretendime që ne kemi Dorian, pasur. Një sekond, tani, mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, e gëzoni ju, e gëzoni dhe të tjerë që nuk kanë lidhje me punën që bëni ju. Mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, gjithkush është i rrezikuar ta fitojë në çdo moment. Puna është si kjo ministri të ketë një konsistencë në aktivitete që kanë të bëjnë pikërisht me kulturën kombëtare, se festivalin e ministrisë, po i shikojmë, janë të gjitha llojeve, domethënë. Janë edhe snobe, janë edhe mua ndonjë më duket sikur mbështetja e festivaleve të natyrës suaj është që ministria si thua të maskohet edhe thotë, "Gjo, ne po e bëjmë edhe për kulturën kombëtare punën tonë." Pikërisht, çështja është fokusi i Ministrisë së Kulturës, të paktën në këndvështrimin tim, duhet jetë përqendruar tek produkti vendas kulturor. Kuptojmë, nëse kemi asgjë ndaj aktiviteteve që promovojnë muzikën e Beethovenit, e Mozartit, pa edhe janë kryepra të literaturës botërore. E kuptojmë shumë mirë, po kur bëhet bilanci mbas 50 vitesh, 60 vitesh, nuk të pyet kush çfarë vepra është luajtur, por të thotë çfarë kush është produkti tënd, ti çfarë ke krijuar vetë. Dhe në këtë kuptim, ndoshta mungesa e një vizionit paktën mbas viteve 90, ka sillë edhe faktin që shumë aktivitete kanë nisur, janë zhvilluar dhe në një farë momenti dhe pastaj kanë rreshtur se ekzistuari. Dhe edhe në atë rast, kur janë mbështetur këto aktivitete, është mbështetur në vetvete aktiviteti, nuk është mbështetur në domosdoshmërisht krijuesi. Po. Dhe nuk ka pasur deri më sot një politikë të qartë për të mbështetur krijuesin. Dhe me sa di unë, kjo vlen për të gjithë krijuesit, qoftë kompozitor, qoftë shkrimtar, qoftë ato arte figurative e kështu me radhë. I vetë një zhvillim pozitiv ka qenë këy vitit të fundit kur më në fund Ministria e Kulturës ka çelur një fond për krimtarit muzikorë. Ka pasur edhe një përpjekje nëse nuk gaboj dhe më përpara për një fond për krimtari, po s'mu kujtohet mirë. Nuk është ka po ishte me operën, jo me operën, ato kanë qenë konkurse, ka ekzistuar muza për një periudhë kohë. Po, po, Ministria e Kulturës nëpërmjet muzës financonte. Po ajo ka qenë një këndvështrim krejtësisht tjetër, domethënë ajo ka qenë këndvështrim i tipit kompozitora duhet të kenë krimtarin e tyre, të kenë aktivitetin dhe pastaj unë do përzihet çfarë do vlerësoj nga kjo. Ndërkohë që fondet e krimtarisë në gjithë botën janë funksionojnë ndryshe, nuk funksionojnë në këtë mënyrë. Atëherë, në këtë rast, me shpalljen e këtij fondi, do të thotë që ministria bëhet komisionuese e veprave? Në këtë rast, po. Ministria tashmë është porosit vepra.
janë dy fonde që janë hapur. Njëri është hapur për krijuesit e rinj, për kompozitorët e rinj, po themi, të cilët e kanë në formën e mirëfillë të një konkursi kompozicioni, dhe një fond dedikuar kompozitorëve, po themi kështu, të karierës. Dhe këtë e administron shoqata, si të themi, do të them prurje, zgjedhjen, kush e administron? Nuk është kryesisht, më thënë, është një bashkëpunim. Ministria e Kulturës është konsultuar me ne, është konsultuar me Universitetin e Artëve për aspektin, për teknikalitetin e organizimit të një fondi të tillë. Dhe ideja ka qenë të krijojë konkurs për kompozitorët e rinj, gjithmonë me synimin që ky fond të jetë i përvitshëm, mos jetë një fond i cili bëhet një vit dhe pastaj rresht se ekzistuari. Dhe se për fat të keq një gjë e tillë nuk do ketë ndonjë, nuk ka për të cilë rezultat. Kultura është një sektor i tillë i cili ti duhet të kesh një vijimsi në kohë, përndryshe 1-2-3 vite nuk është se do kesh ndonjë, do të kesh ndonjë pritshmëri të madhe. Po ndoshta duhet shfrytëzuar ky moment më fort që edhe ju si shoqatë, si kompozitor, të ushtroni një lloj presioni se po e shikoj që edhe në orkestrën e Radio Televizionit Shqiptar po diskutohet kjo nevoja që orkestra të luajë të ketë në agjendën e vet në mënyrë të përhershme veprat të kompozitorëve shqiptar se nuk për hirë së vërtetës, nuk është kjo praktik, nuk ekziston. Po, në të vërtet, ndoshta duhet dhe kuptuar me të vërtet thelbi dhe rëndësia e krimtarisë shqiptare, dhe si që ne bëm dhe me akademin, ku sot kompozitorët e rinj, krijueset e rinj, gëzojnë dhe në CV-n e tyre kanë diçka me vlerë, me të vërtet, sepse disa prej tyre u luajtën veprat për herë të parë në jetën e tyre live nga një ansambël shumë i mirë instrumentistësh italian, dhe ndërthurja midis këtyre komponentëve ishte jashtëzakonshme dhe një rezultat shumë i mirë për krijuesit të rinj, të cilët nesër pas nesër do të konkurrojnë dhe në vende të ndryshme të botës, por kanë realisht diçka në dorë nga kjo akademi. Dhe kështu duhet të jetë edhe për krijuesit shqiptar në Shqipëri. Puna është jashtëzakonshme dhe mbështetja është gjithmonë shumë e vogël në krahasim me atë çfarë ne duam të bëjmë dhe të pasqyrojmë me pasion dhe me përkushtim. Për mos të folur më pas për dedikimin dhe kohën dhe mundësitë si krijues që të krijon vendi ose kushtet, që orët e punës dhe nëse të komisionohet një vepër duhet shumë kohë më përpara, por kjo vepër duhet jetë e sigurt që do të luhet, sepse gjithë mundi dhe përvoja shkon dëm, ndërkohë që duhet mbështetje reciproke. Të përpiqen të gjejnë mënyra se si ky realitet të bëhet sa më funksional. Domethënë, sepse nuk është çështja vetëm te komisionimi i një vepre, është çështja tek interpretimi, është çështja që nuk mjafton vetëm të interpretohet një herë dhe u quajë të kryer kjo vepër. Kjo vepër duhet të hyjë në repertor, duhet të shpërndahet, duhet të ketë një lloj, po themi, komunikimi të vazhdueshëm. Okej, ministria mund të jap fonde për këtë aktivitet. Sa rëndësi ka ky aktivitet? Atëherë të kthehet në një aktivitet të përvitshëm. Siç është, ku diun, po themi, Festivali Folklorik i Gjirokastës, po marr një rast që është aty si aktivitet që bëhet edhe pikë, jo si aktivitet që dal të bëjmë një aplikim ne tek ministria dhe tek bashkia, dhe sepse këto janë aktivitete të cilat jo vetëm përfaqësojnë muzikëbërjen bashkore shqiptare, por janë edhe aktivitetet të cilat nxitin së brendshmi dhe së pari artistët për të punuar në një frymë më kreative. Domethënë, të themi të drejtën, në qoftë se Luciano Berio, Karl-Heinz Stockhausen dhe gjithë ata kompozitorë avangardistë viteve 60 nuk do kishin strukturat e veçanta, për shembull krijimi i studios së fonologjisë pranë RAI-t, që qenë një qendër tërësisht eksperimentale dhe RAI nuk e kishte, por e krijoi në atë moment, apo qendra e krijuar në Darmstadt apo të tjera, pra nëse nuk do të kishin studio të regjistrimit, nëse nuk do të kishin marr financimet e duhura, ata nuk do të mund të krijonin në një klim krijuese. Domethënë, vet Universiteti i Arteve, Fakulteti i Muzikës mund të gjejë fare mirë strukturat për të krijuar, po themi, bërthama. Mirë, po këtë nuk mund ta bëj vetëm. Mund ta bëj vërtet? Jo, mund ta bëj duke komunikuar me Ministrinë e Arsimit për t'i treguar Ministrinë
procesi arsimit që nuk ka vetëm diploma, programe studimi, por ka dhe format të tjera në të cilat këta student duhet të angazhohen dhe që janë ndryshe. Sepse, do me thënë, edhe vetë universiteti shkolla është gjendur e detyruar që të kanalizohet në këto formatet e Bolonjës edhe të programeve të studimit, pa pasur mundësin që të dalim o të shikojmë dhe në cili është vizioni ynë, cili është, dhe jo vizioni individual që dale tani se unë duat të krijoj këtë vepër dhe gjitha mundësit të zhvizoj gjitha mundësit për të ma luajtur. Por vizioni i përbashkët, i këtyre njerëzve që krijojnë në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë konstante dhe krijimi i infrastrukturës dur. Unë mendoj që vullneti... S'kemi akoma një salë në Universitetin e Arteve. Nuk kemi një salë, nuk kemi ansamble të veçanta, për shembull si Altra edhe Muzika. Edhe ansamblet janë krijuar, janë zhdukur, janë... Më thënë, për shembull po marr rastin e një prej kuarteteve më të famshme që interpreton dhe regjistron, Kronos Kuartet. Kronos Kuartet ekziston ndoshta 70 vjet. Është një kuartet i specializuar me muzikë, interpreton muzikë të ndryshme, por kryesisht kontemporane, në Amerikë. Dhe ky kuartet, antarët e tij janë zvendësuar kohë pas kohë, po ka ngelur si markë. Do më thënë, ideja e krijimit të ansambleve, unë nuk po them se nuk ka tentativa, ka instrumentistë që bëhen bashkë dhe krijojnë kuartete, po janë, do më thënë, në situata që ku të gjejnë një mundësi, shkojnë, interpretojnë, edhe në përdasma. Nuk kam asnjë kundërshtim, do interpretojnë edhe aty. Por të gjendet... Pasur mbështetje, të krijohet larmia, do më thonë se... Por mbi të gjitha në këtë këndvështrim, është e rëndësishëm fakti që Ministria e Arsimit së bashku me Universitetin e Arteve, qoftë Ministrinë e Kulturës, duhet vendosin ndikimin tek të rinjt, tek fëmijët, si që tamë, sepse ne presupozohet që të japi mësim studentëve të cilët kanë një përveç dëshirës dhe pasionit, po të ofrohet dhe mundësia që në një të ardhme të ushtrojnë profesionin e tyre si muzikant, diku në Shqipëri ose dhe jashtë vendit. Por në qoftë se nuk ka hapësira të pafunde për këta të rinj, ku nuk eksperimentojnë, kur nuk e njohin vete në përmjet ekzekutimit të veprave të tyre, në përmjet njohjes kontakti direkt me ansamble të ndryshëm, instrumentistës të cilët jo vetë mund të luajnë muzikën e tyre, por dhe muzikë të profesorve të tyre, të kompozitorve me emër botëror. Por në qoftë se këto aktivitete janë shumë të pakta dhe dëshira, por edhe entuziazmi dhe shpresa e këtyre muzikantëve të rinj humbet dhe kështu që aktualisht detyrohen të devijojnë nga qëllimi tyre përsa i përket muzikës re bashkohore, duke u munduar të gjejnë alternativat ndryshme për të mbijetuar në botën e muzikës në Shqipëri. Tani, ju po thoni, Ministri, Bashkia Tiranës, hajde të bashkojmë forcat, po unë nuk pash ndo njërin për këtyre përfaqësuesve në ditët e festivalit. Ndoshta nuk e kuptoj muzikën e re. Ndoshta nuk e... Dhe koncertë... Jo, të themi ka orës... Duat them... Edhe ai burokrati, po se pati, nuk është puna të vitit vërtet të dëgjoj koncertin, po se pati ndjeshmërinë, si do bëhet pjesë e një projekti për ndryshuar gjërat? Ky ndoshta mund të jetë pretendimi në Shqipërinë tonë, ndoshta ky mund të jetë pretendimi tepërt në realitetin tonë. Por e rëndësishme është që të kenë mendësinë për ta pranuar të rend, sepse shpeshherë nuk po ju them edhe për kohë kur ministrin para shumë vitesh në Ministrinë e Kulturës që angullonin fjalë, po pse do dashka mbështetje financiare krijuesi i muzikës, duhet ta bëj për pasion, duhet ta bëj për qejf. Të shpreson që do jetë më mirë në të ardhmen, po kjo më mirë në qoftë se institucionet nuk bashkëpunojnë me njëri tjetrin e shoh prapë të vështirë, sepse edhe në vendet e zhvilluar, në rastin e porosisë, sidomos në rastin e porosisë së veprave të mëdha për orkestra të mëdha, zakonisht bëhen bashkë disa institucione për të porositur një vepër. Që do thotë që gjithmonë ka vështirësi financiare, por kur institucionet e kanë vizionin e duhur, gjithmonë arrin ta gjejnë mënyrën. E përmendet disa herë Dorian, mendje hapur, pra ata që merren me politikat kulturore duhet të jenë mendje hapur. Nga një raport, nga një anketim që është bërë për politikat kulturore në Shqipëri, jo më lart se viti i kaluar, rezulton që të anketuarit të thonë që janë njerëz si ju të përfshirë, domethënë, në zbatimin e projekteve kulturore, që thonë një nga pengesat që gjërat e ecin ashtu siç duhet në fushën e kulturës, është mentaliteti, pra ajo mendje hapësia ose mendje mbyllësia, po është varfëria dhe korrupsioni.
korrupsionin, administrimin e fondeve publike. Sa i ndjeni ju këto dy, tani, kur thua korrupsion, nën kupton edhe varfërin, se kur videt paraja publike, varfëri do shkaktoj. Përfitimi i paras publike në mënyrë pa drejt, aty ku duhet të ofrohet i jepet për vepra publike në kulturë. Po, edhe një lloj korrupsioni moral, dhe, që ekziston në vendimarrjen e politikave kulturore dhe midis artistëve. E ndjeni ju këtë problem? E transparencës, e mungesës e ndershmërisë në mundësitë që i krijojnë njërit apo tjetrit, apo e fuqizimit të një klani krijuesish kundrejt një tjetrit. Transparenca, sidomos nuk flas për rastet e atyre kur shpallesh fituse. Kur shpallesh fituse, sigurisht je i gëzuar që u shpallesh fituse dhe shpeshherë nuk e vret mendjen për transparencën, po sidomos në rastet kur nuk shpallesh fituse. Deri më sot, pak, nuk di ndonjë rast kur edhe bisedojnë shpeshherë edhe me kolegët, gjë kur dikush që nuk shpallet fituse ti shkoj një argument në të thuhet se pse nuk është shpallur fituse. Kjo jo për të një nga ankesat më të shpeshta që un kam ndeshur. Pikërisht, po kjo jo thjesht për të bërë debat, po që në këtë mënyrë në rastin kur ka pasur vlerësime serioze, ti arrin të kuptosh ku është defekti tënd. Arrin të përmirësohesh, po themi. Po e shoh pozitivisht këtë. Arrin të kuptosh kush është vizioni i institucionit dhe çfarë kërkon ai, sepse në fund të fundit institucionet publike janë ata që kanë përgjegjësinë e administrimit të fondeve publike dhe ata sigurisht bëjnë politikat e tyre. Kanë të drejtën të bëjnë politikat e kulturës. Kështu që ti, nëse do përfitosh financim nga institucion publik, duhet të jesh domosdoshmërisht në një lidhje me politikat kulturore të atij institucioni. Në momentin që ti nuk të vjen një përgjigje e cila të thotë kush ka qenë defekti i aplikimit, çfarë problematika kanë pasur, e ke pasaj dhe të pamundur që të përmirësohesh. Dhe kjo sjell atë pastaj fenomen që ne të gjithë e njohim që nëse do të përfitosh një projekt apo të kërzosh mbështetje diku, duhet të krijosh njohje personale, duhet të kesh të tjera marrëdhënie, si më thën, të cilat nuk kam se dinë kaq të domosdoshme. Normalisht do ketë gjithmonë probleme për ata që nuk rezultojnë tek përfitusit. Po kjo nuk është i fenomen shqiptar. Në gjithë botën ka shumë që aplikojnë, jo të gjithë fitojnë. Aq më tepër me fonde transparenca të paktën do t'i ballafaqoj njerëzit dhe do t'i krijoj mundësinë qoftë përmirësimit, pastaj qoftë edhe të përballjes. Auloni e ndeshur ndonjëherë, ke përplasur ndonjëherë kokën pas një muri till? Personalisht jo. Apo të kanë nisur gjërat vaj? Jo, përkundrazi në aspektin e kundërt, por që jam munduar gjithmonë, nuk kam pasur ndonjë kërkesë personale për të paktën nga institucionet për të marrë diçka që me të vërtet ka pasur piknisje nga unë, por në disa aspekte ku jam munduar të ndihmoj dhe të mbështes artist me koncerte për sa i përket të ndryshme qofte në qytetin e Vlorës dhe në Tiranë, ka vështirësi të ndryshme, sepse nga institucionet ndoshta fillimisht nuk besojnë tek ajo gjë që nuk do të sjell diçka, që ajo çfarë do të paraqesësh në votim për shkak të saj përket muzikës serioze dhe muzikës bashkohore, ne kemi vështirësi sepse institucionet thonë që po mirë, e mbushni dot sallën, këta njerëz që do vinë e kuptojnë muzikën, vitin tjetër nëse ne u japim projektin për një koncert të tillë, a kemi një feedback pozitiv, por këtu doja të ndalesha dhe pikërisht ky është qëllimi i gjithë bisedës, sepse këtu nuk kemi të bëjmë më me një koncert muzikës pop që shfaqet për ta argëtuar që duhen një publik në masë, por këtu kemi të bëjmë me edukim, këtu kemi të bëjmë me zhvillim të mendimit muzikor, të mendimit artistik, me zhvillim të njohurive të muzikës tek të rinjt. Kështu që këtu duhen forcat, sepse ka të bëjë me evolimin dhe të shkuarit drejt një mendimi ashtu si shkollat europiane bëjnë. Jo më pak se disa ditë më parë, ne zhvilluam një koncert në Tiranë dhe në Vlorë me ambasadën e Çekisë në Shqipëri, ku luajtën vepra nga kompozitor çek dhe shqiptar, dhe dy prej vepra ishin tonat, vepra të tjera, për vokal dhe instrumenta. Dhe pikërisht u ndalëm me muzikantët cilët kishin ardhur nga Çekia, dy prej tyre janë shqiptarë, të cilët jetojnë prej vitesh në Çeki dhe zhvillojnë aktivitetin e tyre në Çeki, dhe
po thonin aspektet e rëndësishme të orkestrave, të konservatorëve, të Pragës dhe të gjithë muzikantëve profesionistë që çdo muaj shkojnë në shkollat 8-vjeçare fillore dhe mësojnë faktit të edukimit të rinjve nëpërmjet njohjes së instrumentave të muzikës çeke, shpërndarjes. Dhe kështu që kemi një masivitet më pas, sepse të gjithë fëmijët më pas do të dëshirojnë të luaj një instrument, dhe këta e në ardhme e vëndi dhe pikërisht Praga është një qytet shumë i vogël, por me shumë konservator dhe me shumë orkestra. Ti ke pasur një përvojë aty? Po, kam qënë dy herë duke mbajtur leksione në konservator dhe në akademin e Pragës dhe preka realisht këtë realitet, i cili ishtë në të vërtet shumë i buku. Ku fëmijët në çdo prov generale të orkestrës ose teatrit të operës, orkestrës filharmonike të Pragës, të konservatorve dhe të akademisë ishin prezent me edukuesit e tyre për të marrë nocionet të muzikës re që në mosh të për të vogël. Një pyetje fundit me... Mendoj që varfëria dhe korupcioni janë një gangren për zhvillimet e muzikës shqiptare në shumë drejtime. Dhe uroj që do më thënë gjërat të vinë duke si thuash me ndërgjegjësimin e njerëzve për t'i lënë sa më shumë hapësirë cilësisë edhe punës së ndershme, qoftë sidomos në konkurset e shumë llojshme që bëhen edhe që festivalet e shumë llojshme që bëhen dhe që kanë gjithmonë këtë aspektin e debatit që fituesi është caktuar, dhe që në një farë mënyre luhet në shumë forma, në shumë mënyra, deri dhe në format e manipulimit të tingullit. Do me thënë, tingulli manipulohet vetëm për qëllime të fitimit, të një çmimi apo të gjithë shkaje. Kështu që për këtë është mirë që të jemi të ndërgjeshëm, me gjithse besoj se ne të tre jemi shumë të ndërgjeshëm për këtë lloj gjëje, por e diskutojmë shpesh me njëri tjetrin, përpiqemi të shikojmë pjesën e mirë. Sa i takon asaj, okej, ka rëndësi edukimi, unë jam me ty, por muzika bashkohore nuk duhet thjesht vetëm të edukoj. Muzika bashkohore është një fytyr tingullore, pavarësisht paradoksit. Tani, ne kishim rastin të dëgjonim një vepër premierë me orkestrën e radio-televizionit shqiptar të Endrisinës, më thëmë që është gjithashtu pedagog në Universitetin e Arteve. Në edicionet e më pashme të festivalit të muzikës bashkohore balkanike, janë luajtur veprat Thomasi Maku, të shluajtë të Thomasi Maku, të Cezar Aliaj, një kompozitor shumë interesant, që unë e kam gjuar muzikën e ti në... Jeto në Spanjë. Po, në pjesë të baletit bashkohor. Doni Karudin, këtë nuk e kam dëgjuar, po që emrin e saj... E muzikës të akuzmatikë. E kam ndeshur në emrat e këti festivalit. Thoma Gazhi, po ashtu... Pra, muzikë bashkohore shkruhet, mundësia po jepet, për të mbyllur shkurtimisht një konsiderat, do më thënë, të përgjithshme që si e shikoni muzikën bashkohore në këtë moment? Unë, sidomos vitet e fundit, po vëre, pak të në po themi, deri nga vitet 2006, ka pasur deri diku një shkëputje nga muzika tradicionale. Kjo ndoshta edhe për arsye për të zhvillimit të muzikës para viteve 90, ku muzika tradicionale ka qenë domosdoshmëri, ndoshta kompozitorët donin të shkëputeshin nga një mendësi që e konsideronin deri diku të vjetër, si më thanë. Mbas 2006 se këtej mbrapa unë shikoj që një pjesë e mirë e kompozitorëve në fakt po i referohen gjithmonë më shumë traditës. E sillen në një mënyrë tjetër, jo në mënyrën si paraqiten në periudhën e realizmit socialist. Por ama çdo kush ka krijuar, si më thën, deri në një farmase individualitetin e tij bazuar edhe në muzikën tradicionale. Qoftë kompozitor të gjeneratës së re, qoftë ata të gjeneratës së vjetër që e kanë përfaqësuar veten shumë mirë, qoftë para 90-s, qoftë pas viteve 90, dhe kam këtu parasysh Aleksander Peçin, më së shumti. Do të thotë që ne, kompozitorët shqiptar, që kam përqafuar, po themi, tendencat bashkohore në muzikë, për në gjykimin tim, për fat të mirë, ruajnë elementi identitetit të tyre. Dhe ndoshta ky element mund t'i ndihmoj që të jenë të individualizuar kur paraqiten në skenat botërore. Okay.
Unë personalisht do isha jo vetëm për identitetin dhe lidhjet me tradicionalet, sepse qoftë Auloni, qoftë Doriani kanë kaluar për te i kësaj, ndërkohë që jashtë Shqipëris jetojnë dhe punojnë kompozitor shqiptar të cilët kanë një karierë shumë të pasur, Thomas Simaku në Amerikë, Lodi, më falë, në Angli, Lodi Luka në Itali, e shumë e shumë të tjerë që nuk më kujtojnë tani me emra. Unë jam bi gjitha për të sjellë, do më thënë, muzika bashkohore një përvijim, një sublimim të asaj çka realisht është, si kompozitori jep e merë me atë çka është tingullore në shoqërinë shqiptare, si e përvijon ai, dhe jo detyrimisht të lidhur me tradicionalen, base shpesh edhe duke e zhbër, duke e sfiduar këtë, po themi, estetik konstante që ka qenë lidhja me traditën, dhe duke sfiduar atë, po dhe duke krijuar edhe shumë stile, do më thënë forma të ndryshme shprehjeje. Kjo për mua do të ishte një gjë ideale. Uroj të arrijet. Tani, nëse ke ndërmend të shkelmosh, do me dhe në topin, në është momenti i fundit, mund të bësh. Me që jemi në mbyllje, akademia që zhvilluam ishte edhe një rast konkret, ku besoj se dhe Doriani do t'jetë dakord, për sa i përket ballafaqimit të kompozitorve shqiptar me ata europian, në një kontest të tillë, sepse u dha mundësinë që të testonin veten dhe të shikonin dhe ku jemi me muzikën bashkëkohore. Kështu që mungesa dhe mos mbështetja aktiviteteve të tilla serioze nga anat e institucioneve, cilë thamë, krijon mos mundësinë e kompozitorëve në përballjen dhe përqasjen me kompozitorët europian. Kështu që në qoftë se ne nuk do të kemi kaq shumë aktivitete dhe kompozitori krijon, zhvillohet, kupton rëndësinë dhe anashkalon dhe atë aspektin tradicional që të mbërthen Shqipëria, sepse jemi të detyruar që për të marrë një aktivitet ose një fond duhet të ketë, nëse zbën diçka që t'i pëlqej publikut shqiptar. Në të vërtetë konkurenca shumë e madhe dhe gjuhët dhe teknikat janë të shumta, të cilat vetëm në një përballje me akademi ose me aktivitete të tilla i jep mundësi dhe kompozitorëve të zhvillohen nga ana teknike. Shumë faleminderit. Për mua ishte realisht si spektatore, ishte një moment i bukur që dhe po ta kisha kërkuar, nuk dhe ta kisha gjetur. Mu ofrua, e shfrytëzova mundësinë dhe mbeta... Po na bin qefin më duke tani. Ne ju falenderojmë. Jo, se ndonjëherë muzika, ndryshe nga artet e tjera, duke sikur është ajo, sikur është streha e fundit, si thuash, për të gjetur pak ngushëllim ose për të gjetur pak të bukur në ju falenderojmë për prezencën, sepse pikërisht edhe ky aspekt është i rëndësishëm në shpërndarjen e emocionit që ju përjetuat për gjithë dëgjuesit dhe publikun e ardhshëm, i cili ndoshta do të jetë më kurioz për të njohur kompozitorët shqiptar. Faleminderit Mikaelës. Fundit fare, një gjë e fundit fare që doja ta përmendja se nuk ja përmëndëm dhe emrin ishte, apo, Branka Popovic, pjesa që luajt nga Arben Lozi në Vjol, një nga pjeset interesantet tjera që... Koncertit dytë. Branka Popovic është kompozitore serbe. Është serbe dhe veprën e saj, dirigenti Olsi Qinami e ka luajtë të rrët parë në Angli, në Londër. Dhe si me thënë, ai ka qenë Olsi Qinami, po jeton në Londër, jeton në Angli, ka interpretuar atje për dhe që ju eftuat me këtë rast. Eftuam për drejtuar koncertin, se jo për t'i thënë mundësin, si me thënë, një dirigenti të ri, se shpeshherë ndodh me artistë shqiptarë që ikin jashtë, ngrën karrierën e tyre atje, dhe ne na duhet shumë kohë për të kuptuar pastaj rëndësinë e tyre për t'i përkrahur. Do të thonë, për fat të keq ekziston kjo mendësia që të vë njëherë jashtë, po bëri emër atje, pastaj shojmë e bëjmë. Shumë faleminderit Dorian Çene, Mikaela Minga, Aulon Açi. Faleminderit juve për emocionet që na dhat gjatë festivalit me pjesët tuaja dhe për këtë zgjerim, do me thënë, të horizontit me reflektimin post festivalit. Do të shihemi bashkë të mërkurën e ardhshme, natën e mirë.